Jam interesu bashku po lidhem me banor që me diskuturat të kësaj detyre të kreativitetit që ata e kanë pas. Banor? Banor? Po shohim që diskutimet veç kanë fillu. Për çka po diskutoni jam? Po, Niko thotë ashtu që ne kena vjetë si ide atë, dhe se ka po Greku me Kreshnikun, pa se Greku me Kreshnikun ka kriju hartë në Shqipërisë madhe, ne thjeshtë na bazu aty për të parë ndike në qytetet. Nuk e pasu copy-paste, ma, qa copy-paste, ma. Edhe yllin, pra në yllin që ka qytetet. Qytetet e Shqipërisë aty, ma që s'janë farë aty, shka si të ideja nuk më bëjtë zëtë. Ardisa, a bëndë shka? Hajde, Niko, shpejt. Bo, bo, sfide nga ka jo për kush bën kreativitetin matë mirë, dhe mone përfita një gjira. Po. A kanë sfida për kreativitet? Po. Nuk u kanë për kopjim? Jo. A përgjigje mund tash? E jo, nuk e keni kopju këtë ide kërkon, da? Jo, kërkon si. Kjo me mësitni e me këto. Ardisa, ta vërtet pak. Me anjen tonë e kena zhvillu këtë gjarë, ja? Ardisa. Hajde. Kjo me anjen tonë, kërkon si këna po. Kërkon. Ardisa. Po, Erion. Si do që ta mendoj Niku, ajo historia që shkon kërkon një vajzë, është domethënë shumë e vjetër, është e bazuar me dikon, nuk është kreativitet. Ato në mendjen tonë që e kena ti në mendjen tonë e ban me shumë. Ne nuk e kena pati shumë me shumë të shumë. Ne nuk e kena lexuar me Superman. Po çfarë bëj? Po çfarë kena lexuar me Superman? Po çe tash në gjose duhet të dalim në kosh kreativiteti jonë. Atë. Ajo keni këtu. Edhe logoja It's My Home që është tu është bazuar ke logoja It's My Home, nuk është prapë si prapë kreativitet. Është bazuar, por materialet që ne kemi përdor nuk ka qenë bazuar në kërkon. Po edhe këta kanë përdor materiale sa për atë punë. Kanë mjeli, kanë qenë makaroni, kanë qenë. Po ide në dhe na. Po ti juve pse do të vjen me çadminin e vogël apo vetë. Po un kam kryer diçka tjetër që nuk ishte dhënë aty në klip. Hajde, çka nuk është dhënë në klip? Gabim ju pse shfaqet? Juve? Shfaqet. Jo, jo, keni mëtur se kishim banor. Banor, banor. Onik, se nuk po kuptoj san. Ne patën ato katër shprehje. Po është tu fol, juve. Me mjeta rrethanore. Ardisa ne meritojmë atë kafën. Ardisa unë mendoj se tash se më vjen kafë, vëm që spi kafë. Jo, s'ka je na. Se më shkon me ju. Ju vjeni na. Çka kreativitet? Çka kreativitet? Po, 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 po. Kjo nuk është dhënë te klipi, apo? Po, nuk është dhënë. Te klipi. Sa gjuna. Çi kjo më sot që shëvitu. Si të shohë. A mo kre çika të dosh. Jam më nëjtë shpia. Ardisa. Katër veta. Katër veta keni punuar ta juve. Vetëm unë e kam bërë këtë vetëm. Okej, okej. Ardisa, nuk e di a dhe jepet pjesa që e kemi vunë skenat pjesën, dhe më thonë, kreativiteti është që kemi vunë katër duart tonë, kreativitetet jo në është që kemi shku në burg, e kemi përjetu izolimin, dhe më thonë atë pjesën e melankolisë që kena hyë atë të thetë. Kemi vu, pa tjetër me ndimin që nga vale me më fëtë burg. Plus, ka të shpejë, edhe ideja e kreativitetit tjetër është ka të shpejë, përveç njërë që ishte gashme, janë ka të shpejë tja që kemi nëzirë nga vetja jonë. Dhe më thonë, janë komplet ide tona që së është në gjuha, si ka thonë dikush atë vajzë që ne kemi gjithë. Për atë arsye dhe baba ka vendosë që ju jeni fitu. Ka shkamujna që ka dojnë me diskutu. Po fitu. Pasaj, nëse i bi që kemi kopju flamujnë hartën, i bi që... Aja nuk është kopjem. Aja nuk është kopjem, aja o fakt, ti së në ndryshon ato. Shilus, këtë hartën, Niko hartën së në ndryshon.